Do në do kërkoj të gjithë për këtë gjë. Shko kërkoj atë që ke 10 vjet pa e bërë. Urdhëroj çfarë thotë. Okej? Urdhëroj çfarë thotë. Pra Juli tuni duke me pa bërë. Po që 3 ditë mundohet Juli po i sinuon që un ka një burr imaginar. Se me sa duket një grua në moshën time që është pa një status martesor, është një grua për të në përkëmbur kështu siç Juli bën me mua. Po pse gënjen kështu me njëri? Për çfarë? Çfarë po gënjen? Kishe në klip. Sa po them një batut me oh. Dhe ky e merr dhe ta thën po gëlfet, po ulëret, po rënkon në përshtri. Po më shë mua të mbar dorën, po ti më lën çu nuk e lë dorën më. Jam duke më ngacmuar në këtë sens. Çfarë po? Sigurisht as këto as